بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dhe sot dashur jemi duke vazhdu që të flasim për Mesih ad-Dajjalin, këtë gënjeshtar dhe këtë mashtrues që Allah Azza wa Jalla ka bërë fitne nga fitnet më të mëdha që ka mu godit njerëzimi me te, bila ajo është më e madhe. Dhe në takimet e kaluara kemi mësu diçka lidhur me te dhe lidhur me kohën kur do të paraqitet, ndërsa me lejnë Allah Azza wa Jalla sot do të flasim për vend paraqitjen e tij. Në hadithin e vërtet që shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Tamim ad-Dari radhiyallahu an, e kemi kuptuar ekzistencën e tij tash. Dhe se në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka qenë gjallë, edhe vazhdon të jetë gjallë, dhe të vazhdon të jetë në një ishull ku është i bllokum dhe i burgosur një formë, bile edhe i lidhur dhe prangosur. Edhe ne e dim që Tamim ad-Dari me gjithë ata shokët e tij që kanë qenë në ato them 30 vjet apo nuk kanë qenë në një provincë tjetër përveç se në atë që quhet deti Mesdhej. Për shkak se zona në të cilën kanë qëndru krishterët arab ka qenë zona e Shamit, e ne e dim që deti që është në atë zonë është deti Mesdhej. Por dalja dhe paraqitja e tij në hadithe nuk ka ardhur se ndërlidhet me detin Mesdhej apo me ndonjë ishull. Por ka ardhur në hadithe se ai del nga ana e lindjes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që është në Imam Muslimi në Sahihun e tij tha: "Innahu fi bahri ash-Sham aw fi bahri al-Yaman la bal huwa min qibal al-mashriq." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur tërheku vrejtje njerëzve nga Dajjalli tha: ai paraqitet nga ana e detit të Shamit, detit Mesdhej. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ju nga deti që është në Yemen. Aty është quhet deti arabëve apo oqeani. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: ai del nga ana e lindjes, ai del dhe paraqitet nga ana e lindjes. Hadithi është i vërtet, shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij. Ulemaja në komentimin e këtij hadithi thonë se kur Allahu Azza wa Jalla e lajmëroi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për vendndodhjen faktike çat kohë të Dajjallit, dhe se ai është në një ishull nga ishujt e detit Mesdhej, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam konkludoi vetë që edhe paraqitja e tij do të jetë nga ai anë. Po kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai paraqitet nga ana e detit Mesdhej, detit Shamit, i zbriti Xhibrili dhe i tha ju. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmirësoi veten. Tha ju, nuk kam paraqit në ato. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ndoshta paraqitja e tij është nga ana e detit të Yemenit, në të kundërtën krejt. Pastaj Xhibrili i tha ju. Edhe i tregoi se paraqitja e tij është nga ana e lindjes. Për këtë shkak këtu ulemaja i kanë ndonë në dy komentime. Komentimi më i njohur është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbi bazën e dijes që e kish, dëshiroi ta bini konkluzion që të kuptojnë sahabët më mirë se ka është rreziku, edhe kjo ka qenë nga nasihati dhe e mira që ja u ka dash sahabëve, po kur jepi informata dhe foli nga vetja e tij, mundësia të gaboj ishte e madhe, apo erdhë me njëherë korrigjimi hynor i shpalljes që me përmirësu gabimin eventual. Edhe kjo është zaten tradita që na ka mësuar neve përmes kësaj Allahu Azza wa Jall që me ditë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është duke u korrigjuar çdo gjë. Edhe ka raste ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka fol diçka në çat moment, me njëherë i ka zbrit shpallja me përmirësu ato që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që mu kuptu se është në vëzhgim.
edhe me dalën pa fjala, o ma yantiqu anil hawa, nuk flet nga vetja ati dhe nga hamendja. Dhe me dalë realiteti fjalës që nuk del nga kjo vetëm se vërteta, kur ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin Abdullah ibn Amr ibn As. E para është kjo, apo e dyta, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bën këtë formë me vetdije, që njerëzve mua tërheq vëmendjen, e pastaj më jep përgjigjen e saktë. Njerëzve mua tërheq vëmendjen, pastaj më jep përgjigjen e saktë apo rrugdaljen. Këto e kanë thënë është në atë formë kur dëshiron në mësuesi, hoxha më mësu xhamatin, dhe i thot është rruga në të djathtë, thot ju, në të majt, thot ju nuk është asani, po është drejt. Që do të thotë është formë prej formave që me tërhek vëmendjen e ndëgjuesit, që më ja tregu pasaj rrugën e drejtë, dhe kur bëhen këtë formë, thonë është më efikase. Wallahu alem, cila është më e sakta, edhe e para është shumë e fuqishme se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka nxitu me tregu që mua tërhek vërejtja dhe më mësu sahabët, dhe ka ardhur me njerë korrigjimi nga ana e Allahut azza wa jall, sikurse që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yughfaru lish-shahidi kullu shay. I falet shahidit çdo gjë, çdo mëkat që ka bu. Çu që ka thënë këtë fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhami, thot sahabia, me njëherë i ndryshoi gjendja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e kuptuam se është duke i zbrit shpallja. Dhe tha illedain. I falen shahidit krejt, tha e pam që pejgamberi sa munal, edhe i ndodhi një diçka që i ndodh të zakonisht kur e vjen të shpallja. Pastaj pejgamberi tha, veç borxhi si falet, borxhi nuk i falet. Pse? Tani e shpjegojnë hadith tjetër që tha, kur e thash atë fjalë, më zbriti Xhibrili dhe më tregoi që ati nuk i falet borxhi që e ka ndaj njerëzve. Krejt i falen, po borxhi nuk i falet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam njëherë përmirësoi ato që ka mundësi të kesh kuptuar. Wallahu a'lam. Por më rëndësi po kuptohet në këtë hadith që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po tregon se dalja e tij është nga ana e lindjes. Është për qëllim lindja e Medinës. Ana lindore e Medinës, nëse e keni parasysh ku Medinja, në hartën që e shihni para vete, a dini ku i bjen Medinja në këtë hartë? Medinja janë në këtë hartë i bije që të ku e ka prekja pak levizata. Që aty është Medinja, apo? Prej aty, lindja e Medinës i bije në pjesën e asoj shuhet deti Kaspek. Ajo është realisht liqen, apo? Liqeni Kaspek. Që vije me njerë pas vargmaleve të Karpateve. Ajo zonë është mbrenda zonës së Khorasanit që rrugë, apo. E çatje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që është dalja dhe paraqitja e Dejjalit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër, këtë hadith e shënon Imam Ahmedi dhe Muslimi dhe nga Abu Bekri radhiyallahu anhu, tha: "Anna ad-Dajjal yakhruju min ardin بالمشرق يقال لها خراسان يتبعه أقوام كأن وجوههم المجان المطرقة." Tha pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadithin që e përcjell Abu Bekri radhiyallahu anhu prej tij, tha Dejjalli do të paraqitet në tokë nga ana e lindjes, nga një qytet dhe nga një provincë që quhet me emrin Khorasan, dhe kanë me pasu njerëz dhe popuj që fytyrat e tyre janë të rrafshta. Popujt që jetojnë në këtë pjesë të botës, apo është për qëllim në krahasim me botën arabe në pjesën lindore. E që kjo është Azia e mesme, i thoj. Azia e mesme. Në këtë zonë popujt që jetojnë i kanë disa tipare më të veçanta sa i përket fizionomisë të tyre. Janë njerëz të fuqishëm, e para, janë njerëz besnik shumë, e dyta, janë njerëz të cilët
nuk kanë në fizionominë e tyre shumë kime, apo? E treta, e katërta, ftyrat e tyre janë të rrafshta edhe i kanë mullzat e qitë në jashtë. Dhe kjo ka përshkrimi edhe i veti Jexhuxhve dhe Mexhuxhve, apo? Sepse janë pjesë e popujve mongol. Rranja e këtë të popujve që jetojnë në Azinë e Mesme është rranja loz mongole. E mongolt i kanë qëto tipare. Kështu që edhe Jexhuxhët dhe Mexhuxhët që kanë mu paraqit janë nga njëjta loz. Nga njëjta loz. E në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon që Dejjalli paraqitet në zonën e Khurasanit. E tash zona e Khurasanit është kjo që po e shehni. Do të thonë e përfshin disa shtete të Sudit, apo e përfshin komplet pjesën e Iranit, pastaj e përfshin Turkistanin, pastaj e përfshin një pjesë të Afganistanit deri në kryeqytetin e Afganistanit që quhet Kabul, apo deri atë i përfshin. Dhe në aspektin verior deri te lumi Gjejhun, që janë dy lumejnë të njohur, Sejhun dhe Gjejhun, lumi Gjejhun. Komplet kësaj i thojnë Khurasan. Khurasani njohur në histori ka qenë kë. Edhe kur i themi ulemat e Khurasanit që ka jetuar këtë zonë të gjerë shumë. Po kjo është zonë e madhe që përfshin mijë kilometra katror. Dërsa Asbahani, që ka në hadith tjetër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se vend paraqitja e tij specifike është Asbahani, është në anën jugore të Iranit sotshëm. Faktikisht të Tahranit, të kryeqytetit të Iranit. 450 km parafërsisht në anën jugore të këtij vendi të Tahranit është Asbahani. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që është në Imam Muslimi sahih: "Yatba'u ad-dajjal min yahudi Asbahan 70,000 alehim at-tayalisa." Thotë pejgamberi alaihi wasallam e pasojnë Dajjalin nga çifotët e Asbahanit 70,000, të cilët veshin tayalisa, një lloj petku dhe veshje të veçantë. Ky ka ardhur përshkrimi njerëzve që veshin, apo ose përshkrimi atyre që e pasojnë Dajjalin se me çfarë rroba specifikohet. Kush janë këta? Këta janë nga jehudët e Asbahanit. Ka një hadith tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku pejgamberi alaihi wasallam ka thënë e ndjekin dhe e pasojnë nga jehudët që fotët e Asbahanit 70,000, të cilët kanë tayalisa, dhe lagjja në të cilën paraqiten është lagjja me emrin El Yehudiyya. Jo, lagjja e jehudive, e që fot vetë. Na, duke i bashku këtu hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e dim që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam fillimisht ka tregu në cilën anë është ai dhe paraqitja e tij. Dhe ka shku me të përgjithshme duke thënë se është në anën lindore e para. Pastaj Allahu azza wa jalla ka jap informata hala shtesë më shumë, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i kujdesshëm që mi bardh ato te ummeti. Ka treguar që është në zonën e Khurasanit, që tash më shku mu specifiku vendi. Pastaj Allahu azza wa jalla i ka jap ende më shumë dije dhe informata rreth vendit paraqitjes dhe ku fillon ai ta merr pushtetin, dhe ka treguar që është Asbahani, vendi ku ai del dhe forcohet, sepse i mbështetin dhe e përkrajnë një numër i madh i banorëve të atij vendit, e që janë 70,000 qefot. Kështu që hadithi i fundit që transmeton Muslimi se del dhe pasojnë në Asbahan nuk e mohon që dalja e tij ndoshta është edhe në vend tjetër. Por paraqitja e tij, ku po them kushtimisht zgjidhet dhe e merr lirin nga ana e Allahut azza wa jall që të lëviz në tokë, është i vetmuar, nuk ka përkrahje dhe mbështetje. Vendin e parë ku gjem përkrahje dhe mbështetje është Asbahani. Kush është të parë që e përkrajnë dhe mbështetin? 70,000 qefot. Pastaj
hadithi e Abu Bekrit radhiyallahu anhu musnad, e pasojnë njerëz që kanë fytyrat e rrafshta është për qëllim nga banorët e ato në zonave, që pastaj shtohet numri i pasuzve të tij. Ka ardhur transmetime që edhe ata të cilët e pasojnë nga banorët e Asbahanit, nga banorët e Khurasanit, apo që i kanë fytyrat të rrafshta, janë numri i madh. Ka ardhur transmetime që janë numri i madh. Në këtu veç shkurt po e bëjmë një sqarim dhe një komentim. Të parë që e pasojnë janë qefotët, për shkak se gjithat dhonat tregojnë se Dejjalli është për lozës tëne. Është nga Banu Israil. Nga loza e Banu Israil. E ata e ndjekin dhe e pasojnë për shkak se e kanë dëvetin. E njerëz më fanatik në ndjekjen dhe pasimin e atij dëvetit, qoftë edhe nëse është 100% të kotën, se sa këta njerëz nuk ka. Dhe me mohu dikën tjetër, dhe me luftu dikën tjetër, duke qenë të bindur ata vetë, se ai që janë duke luftu dhe duke e urrejt dhe duke shpif ndaj tij, është në hak dhe në të vërtetën. Duke e ditë këtë dhe duke vepruar të kundërt me asaj që e din, në fytyrë tokës njerëz sikurse që fotët nuk ka. Pse Allahu Azza wa Jall po tregon në Kur'an, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. E njohin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sikurse që i njohin fëmijët e tyre. Ka thonë Allah Azza wa Jall, falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih. Kur u erdhi atyne ai pejgamber që e njehnin detajisht, parimisht i s'dash me thonë amanu bihi, e besun. Ajeti po thot kafaru bih, fala'natullahi 'alal kadhibin. Masi që e njoftën, e mohun. Pse? Ka në hadithin e vërtet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur në Medinë, dy pej udhëheqësve të fisave, që kanë qenë në Medinë 3 fisa, apo 3 fiset të shefotëve, Banu Nadhir, Banu Qaynuqa dhe Banu Qurayza, dy prej udhëheqësve të fisave, edhe të diturve tëne, kur e kanë po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, janë të rëndit se i kanë po krejt cilësit dhe tiparet të kaj, që i kanë gjithë të vra. Dhe masi që e kanë taku, me shpejtësi kanë vrapu dhe kanë ik, dhe kanë shku në shpejt tëne, edhe janë mbledhur dhe hestë tëne. Dhe i kanë thonë, e hu, a është që ky ai pejgamberi që na e gjujna në Kur'an, në të vra, ja ka këthy përgjigjen ai, naam huwa hu, që ky është qaj që e kena në të vra. Ka thonë, qka po veprojmë tash me te? E ka këthy përgjigjen, el muadatu ila qiyamis sa'a, armiqësi ndaj tij deri në ditën e Kiametit. Pse? Se s'u kon veç për çefotëve. Sepse ata gjithmonë kanë thonë arabëve dhe të tjerëve, keni me pa një ditë kur na vjen neve pejgamberi shpëtimtare, çka kena me vepruna me juve. Po kur nuk ju erdh nga loza tëne, edhe nëse ke 100% i spjegum aj edhe cilësit e ti edhe tiparet e ti krejt në të vrat, nuk e besun për shkak se nuk është nga ta. Që do të thët, janë njerëz fanatik të cilët i japin përparësi ndjekjes së lozës së gjakut ndaj ndjekjes së dëvërtetës dhe hakut. Për këtë shkak nuk është e çuditshme që ata edhe Dejjallin, veç pse është prej lozës tyre kanë me pasu. Edhe nëse këtë pejgambert e tyre, sepse këtë pejgambert ja u kanë tërheqë vrejtën popujve të vet prej Dejjallit. Edhe këtë pejgambert e tyre që Banu Israil kanë pas më shumë ti pejgamber apo. Këtë pejgambert e tyre ja kanë tërheqë vrejtën popullit Banu Israilve nga Dejjalli, megjithatë, veç pse është i tyre, ata e pasojnë. E kjo është një asabije, një fanatizëm që është prezent tek njerëzit, që dëvetin që e konsiderojnë dëvet, mbas të kombit, mbas të prejardhjes, mbas për mbiemrit, mbas të fisit dhe kështu me radhë, e ndjekin, e pasojnë, e përkrahin, edhe nëse është në të kotën, edhe nëse është në gabim, edhe nëse ka bu zullëm, veç pse kjo është i joni, ai nuk është i joni, kjo është cilësi e ullt shumë dhe e keqe shumë, për shkak se kjo i verbën njerëzit dhe ata nuk e ndjekin dhe nuk e pasojnë të vërtetën dhe të vërtetin, hakun dhe atë që thretën te,
po e pasojnë dikën tjetër. Kjo duhet mu largu pe muslimanëve, se Allahu Azza wa Jalla ka thonë në Kur'an në më shumë se sa një vend, apo bëhuni kunu shuhada'a lillahi bil qist, bëni dëshmitar të vërtetës për hir të Allahut Azza wa Jalla. Në ajet tjetër surë Nisa, walau kanu, edhe nëse është ndaj jush, ndaj baballarëve, ndaj të afërmve të juve. Pse? Sepse për hir të Allahut do të më tregu të vërtetën, do të më konë krah të vërtetës. Dhe këto ne kallëzon neve Kur'ani dhe Suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në forma ndryshme derisa edhe Iblisit pejgamberi alaihi wasallam ka thonë sadaqaka wa huwa kadhub. Hadithin e vërtetë që është në Buhari dhe Muslim, Abu Huraira si ka thonë e tha të vërtetën gënjeshtari. Që do të thotë e vërteta kur është e vërtetë s'do të më mohu edhe nëse është nga gënjeshtari. Apo e kjo është formë dhe metodë e edukimit vetës në insaf. Mu ko njeri i pa anshëm. Ana e ti që anën gjithmonë është e vërteta. E jo filani e as fisteku. Ana që ai anën gjithmonë është e vërteta. Pa morë për asysh ka është e vërteta, në djathë apo në të maj. E këta, që po përmendëm, apo që fotët, janë njerëz të cilët i japin përparësi çdo seni, ose më mirë them, i japin përparësi para çdo seni lidhjes së tyre me kombën e tyre që ata pretendojnë se janë populli i përzgjedhur i Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jall këtë pretendimin e tyre apo thot felime yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Kur ata ka thonë nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, ne jemi bijtë dhe të dashurit e Allahut, ka thonë pse ju dënon juve Allahu azza wa jall nëse jeni të dashurit e tij? Nuk e dënon Allahu azza wa jall të dashurin e tij. Po bal antum basharun mimman khalaq, ju jeni njerëz të rëndom sikurse të tjerë. E fal këndon, e mëshiron këndon dhe dënon këndon në bazë të veprave që i veproni. Kështu që e kuptuam se këta e pasojnë dhe pasimi të në është për shkak të kësaj domethënë fanatizmi dhe asabije që ka e para. E dyta, pse e pasojnë një numër i madh i banorëve të atyre vendeve të Azisë së Mesme. Ne i dim që në ato vende, në zonat e Khorasanit, në fillim të Islamit ka pas dietar të mëdhaj, muhaddithin të mëdhaj, ulema të mëdhaj. Qoftë në rrafshin e hadithit, një numër i konsiderueshëm i madh i ulemave kanë dalë prej kësaj zone, prej Khorasanit. Një numër i madh i konsiderueshëm i muhaddithinëve, mufassirinëve që kanë komentuar Kur'anin kanë dalë prej kësaj zone. Shumë ulema të tjerë që kanë bu punë të mëdha dhe kanë shërbyer ka dalë nga kjo zonë, në fillim të prapjes Islamit. Por a ka më qenë në fund kjo? Jo. Na e dim që vendet të cilat ka tash presion të madh populli nga udhëheqësit janë këto zona. Vendet të cilat ka ignorancë, gjehel shumë të madh, që nuk i dinë asenat esenciale të fesë, janë këto zona. Do të thotë në zonat të cilat ka gjehel të madh, ignorancë të madhe, largim nga parimet e fesë, që aty ka vend përshtatshëm për me pasu populata aty në vendeve të gjallit. E këtu janë zona që kanë popullat të madhe edhe kanë ignorancë më të madhe sa populata. Kjo është realiteti që jemi duke fol tash. Nëse në fillim të Islamit ka qenë ndryshe, tash nuk është ai realitet me fillimin e Islamit, sepse atje në ato zona mo ki gjehel, ki fanatizëm, ki presion të pushtetit edhe mos me lënë do të thotë kur gjë që ndërlidhet me fen, që ndërlidhet me arabishtë, që ndërlidhet me burimet dhe bazat e fesë dhe ka një filloj meshi, ndryshimi të njerëzve me dhunë. Apo për këtë shkak në këto zona që fotët i pasojnë ose e pasojnë dëgjallin vullnetarisht, sepse ajo zonë nuk është zonë që banojnë që fotë, apo? Nuk është zonë që banojnë ata. Po ata kanë mu shpërngull me banu atje, që me qenë sa ma afër dëgjallit, edhe me përkrata ma shpejt, edhe pa dyshim që fotët i besojnë hadithet, mos tonë sa na,
se i bjen që i të barabartë. Po ka rrethana më shumë se sa musliman në përgjithësi i besojnë hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por shkak se e din që fjala e pejgamberit është hak, edhe ai është pejgamber që nuk flet me hamendje, po dallimi është se nuk e kanë pasur si shkak i nuk është prej tyre, se për ndryshe ata e kishin pasur. Për këtë shkak hadithet që kanë dalë nga Khorasani dhe nga Asbahani, edhe kanë pasur nga Asbahani 70.000 vet, të cilët kanë mu vesh kështu, dita ditës dhe që ka mu realizu, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kush është në rrjedh me ngjarje që janë duke ndu dhe kupton se a thua ka me vesh në kush për njerëzve qasiteshe. As pishini se qysh ata bojnë ibadete duke u rrotullu në për tokë, dhe duke shëmtu vetën, dhe duke shëmtu edhe pamjen e tyre për shkak të ideve kinse fetare që i kanë. Kështu që nëse kërkohet për ty në mu vesh çështo, që me qenë pasus të dëgjatë ata janë të gatshëm me vesh. Që do të thotë nuk është e çuditshme. Dhe kjo formë ose më them kjo rrobë që e kanë pas është e njohur edhe sot arabinat e tyre apo më them fetarët e tyre, se ata ndohen mes tyre ata që janë fetar, edhe ata të tjerë fetarët e tyre udhëhesa që janë e veshin këtë lloj rrube që të dallohen prej të tjerëve. Kur del dhe të paraqitet dhe mrin në Asbahan dhe forcohet në Asbahan, dhe ata të cilët e pasojnë në Asbahan nuk janë njerëz të rëndom, por ka në hadithin e vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se e pasojnë njerëz të armatosur. Do të thonë nuk e pasojnë njerëz me dur të thota, po e pasojnë njerëz të cilët janë të armatosur dhe të cilët e përkrahin dhe janë të gatshëm me luftu për te. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, himmetuhul Medina. Del dhe sheh përkrahje, dhe qëllimi i tij, synimi i tij është Medineja. Do të del në atë zonë dhe ka përkrahje dhe fuqizohet. Synimi i tij është me mbet atje, jo synimi i tij është me ardhmë Medinë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse në Medinë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ulemoja kanë përmend faktin se ai me ata të cilët e besojnë dhe e pasojnë nuk ka çka të mirë se ata kanë rënë fetnën e tij. Po me ata të cilët rrin karshi dhe e mohojnë atë dhe pretendimet e tij dhe distancohen prej tij, ai me ta ka punë, sepse fitneja që aty realizohet ndaj tyre. Këta që e besojnë dhe pasun, s'ka çka i bën mua, ata e besojnë si Zot, nuk e besojnë si diçka tjetër. Ndërsa ky ka synim ata që janë në Medinë, sepse në kohën e fitneve, çu ka ardhur në hadithin e vërtetë që është në Imam Buhariu në sahihun e tij, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala innal imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizu al-hayyatu ila juhriha. Dijeni që në kohën e fundit, në kohën e fitneve, imani mbledhet në Medinë. Sikur se që mbledhet gjarpëni në atë vrimën e vet. Gjarpëni kur hen vrimën e vet bëhet rreth, rumbullak. Gjarpëni 8 metra nuk nxehet në hapësirë më shumë se 40 cm, 30 cm, se mbledhet rreth vetit, apo bëhet formë qarkore, rumbullak. Aje ka syrin Medinën se që aty është fokusi i tij. Ulemoja përmendin këtë fakt e para. Ky është fakt mensus alejhi me tekst. Ndërsa ka një diçka tjetër që kuptohet. Sepse çifotët të cilët kanë pasur vendbanim 2 apo 3 shekullor në Medinë janë përjashtuar dhe për zonë nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për Medinës. Banu Qurayza, Banu Qaynuqa dhe Banu Nadir. Edhe ata synim e kanë që të kthehen në vendin nga i cili janë për zonë. E për këtë shkak synimi i tij është me marr këtë hak të paraardhësve, po them kushtimisht të tij. Edhe me mjamësy Medinës që aty hën mos me lënë rahat. Sigurisht që paraardhësit e tij si kanë lënë rahat aty muslimanët, apo dhe në krye me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
Për këtë shkak jam sy në Medinës që aty të bëj fitnë. Që aty ta përhap sprovën dhe fitnën e tij. Pastaj edhe urrejtja e madhe e tij edhe e tëre për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që është trashëgu. Edhe ata sado që kanë pushtet edhe e rrisin pushtetin, nuk është synimi i tyre të ndalen në këtë apo në atë zonë nga tokat e Shamit. Synimi i tyre nuk realizohet përderisa nuk arrin me marr Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si pastore që ju ka marrë nga dora tyre. Dhe kjo është që kohë pas kohë edhe e thuj, nuk e fshehin. Po kur ju mundësohet atë me pas forcë dhe fuqi më shumë se sa në kohën e Dejxhallit, asnjëherë. Apo për këtë shkak në kohën e Dejxhallit ju mundësohet edhe vetë Dejxhalli është ai që e udhëheq këtë proces që të shkojnë në Medinë dhe të marrin Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por mundësia me marrë atë nuk është. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përshkruar dhe udhëtimin e tij prej Khorasanit deri në Medinë. Dhe ka thonë në hadithin që shënon Imam Muslimi, innehu kharijun khallatan bayna ash-Sham wal Iraq. Ka thonë ai kur del dhe të paraqitet, ka me ndjek rrugën mes Shamit edhe Irakut për me arrit Medinë. Do thonë rrugën nga paraqitja atje në altë që është, apo për shkak se hadithi i parë po thot në lindje apo në detin që është pranë lindjes, apo e është liçeni Kaspek, domthonë çat zonën dikun është paraqitja atje e parë, pastaj në qytet pak më poshtë në Aspahan fuqizohet, pastaj nga Khorasani ka ndjeksa, edhe vjen në këtë rrugë dhe ndjek. Domethënë, kjo pjesa ku shkon Kuwait, nëse përshini është Iraku, kjo pjesa në lart është Shami. E ndjek këtë rrugë deri sot arrin në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në Medinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam a gjen mundësi që të hynte? Jo. Nuk ka më gjetë mundësi që të hynte. Ka në hadithe vërteta të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ato hadithe ishin Bukhariu dhe Muslimi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, leysa min baladin illa sayata'uhu ad-dajjal illa Makkah wal Madina. Wa laysa naqabun min anqabiha illa alayhi al-malaika safina tahrusunaha. Pejgamberi alayhi salatu wasallam hadithin e Bukhariut dhe Muslimit ka thonë se nuk ka vend në fytyrë tokës vetëm se ka me shkel Dejxhalli. Nuk ka vend në fytyrë tokës vetëm se ka me shkel Dejxhalli. Me përjashtim të Mekkës dhe të Medinës. Dhe nuk ka rrugë nga rrugë që hyn njëri në Mekë apo në Medinë, vetëm se në atë rrugë ka melek të cilët janë duke e ruajtur Mekkën apo Medinën nga Dejxhalli. Ka në hadithin tjetër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, innal Medinata mushabbikatun bil malaika. Medineja është mushabbike, e përmbushur me me lajke. Dhe mushabbike është çështo që janë me lajket pranë dhe ngjitur njëra me tjetrën. Ka thonë, ala kulli naqabin minha malakani yahrusunaha. Në çdo rrugicë sa janë ka dy melek që e ruajnë atë. La yadkhuluha at-ta'un wala ad-dajjal. Nuk hyn në të ta'uni e as Dejxhalli. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar hadithe shumëta se qysh arrin me lajket me shpata ngritura në Medinë edhe në hyrjet e saj dhe Dejxhallin e përzojnë dhe nuk mundet me hy, as nuk mundet me afru te këtu. Që komplet këtu me t'jap me kuptu se Mekkeja dhe Medineja kanë imunitet dhe janë të paprekura dhe janë të pamundshme që të deportojnë tu Dejxhallin. Po saj krejt vendet tjera ka mi shkel Dejxhalli. Krejt vendet tjera ka mi shkel Dejxhalli. Por Medineja ka një specifik më të madh ndaj Mekkës, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e vërtet që transmeton Bukhariu,
La yadkhulu al-Madinata ru'bu al-Masih. Në Medinë jo që nuk deporton ai, po as frika e tij nuk deporton. Që do të thotë, në bazë të këtij hadithi, në Mekë ai shkon, jam sy nuk mundet me hy. Po vet kur më dëgjojnë banorët e Mekës që ai ka ardhur deri në periferi, i godet tuta. Frigohen. Ndërsa në Medinë është diçka tjetër. Në Medinë kur shkon dhe banorët e Medinës e kuptojnë që ka ardhur, as nuk i godet tuta fare. Sepse Allahu ja ka bu haram me hy në Medinë dëgjalli, po edhe me hy në Medinë frika e dëgjallit. Apo la yadkhuluha ru'bu al-Masih. As frika nga Mesihu në kohën e paraqitjes ti nuk deporton Medinë. Nuk deporton as frika ndaj ti. Por a shpëtojnë munafiqin dhe kufarët që janë në Medinë? Jo, nuk shpëtojnë. Pse? Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thënë hadith në të cilën e ka përshkruar dhe vendin ku nalet në Medinë, apo tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha yanzilu fi nahiyati al-Medina, zbret në njërën anë të Medinës. Pastaj transmetimin tjetër tha hatta yanzil dubura Uhudin, zbret pas kodrës së Uhudit. Zbret pas kodrës së Uhudit. Në transmetim tjetër tha yati sabikhat al-Jurf. Transmetim muslimit. Tha zbret në sabikhat al-Jurf. Mekkeja dhe Medineja kanë kufe. Kufet janë kufe të tokës së shajt, shariatike, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga ana Allahut azza wa jalla ka përcjellë ato dhe ka thonë ma bejne labetiha haramun. Apo ka thonë mes dy kodrave labetiha, që kjo është toka e shajt. Pastaj ka ardhur në transmetim tjetër që pejgamberi alayhis salam ka treguar në anën veriore dhe jugore, lindore dhe perëndimore se cilat janë kufete e Medinës, dhe dihet. Dhe gjithashtu janë kufete e Mekkës. Që ajo zonë quhet toka e shajt, harem, apo ai arrin deri atë. Lagjet që janë jashtë saj ka mundësi sot bashkangjiten me Medinën, ama nuk janë brenda haremit. Aty deporton dëgjalli, apo qoftë në Mekke apo në Medinë. Ndërsa zona që është në brenda tokës së shajt që është harem, nuk ka mundësi të deportoj. Nuk ka mundësi të deportoj. E ku ka mundësi të arri në Medinë, dhe ku ka mundësi të arri, në hadithe ka ardhur nahiyat al-Medina, në njërën anë të Medinës, nuk po përshkruhet ku. Pastaj ka transmetuar prapa kodës së Uhudit, pastaj ka transmetuar sabihata al-Jurf. Sabihata al-Jurf. Çfarë është sabiha? Është tokë që s'ka kurfar nuk ka kurfar përfitimi prej saj. As nuk është vend që e mon ujin, as nuk është vend që mbjellet dhe jep fryte. E Sabihat el-Jurf është ajo zona që është shajante. Që ajo zona është Sabihat el-Jurf. Ajo zona edhe zona pas kodrës së Uhudit, që kodra Uhudit e madhja, pas saj Allahu alem, a është që ai ka me lëviz nga Sabihat el-Jurf me dal pas saj, apo vetë kjo zonë Sabihat el-Jurf konsiderohet pas kodrës së Uhudit. Afërsisht mes xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kodrës së Uhudit janë 4 kilometra. 4 kilometra. Jo afërsisht, po saktësisht, domethënë, sepse është rruga e drejtë që shkohet prej Medinës, prej xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në Uhud i ka 4 kilometra vijë e drejtë. E pas saj që i bie dikon 5-6 kilometra afrohet. Sabihat el-Jurf i ka më shumë se 7 kilometra. Domethënë, wallahu alem, deri në këtë zonë ka mundësi të afrohet në Medinë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po kur afrohet atë, munafiqint edhe kufarët që janë në Medinë mendojnë se ata janë të shpëtuar, po ka një hadith në vërtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë فترجف المدينة بأهلها 3 رجفات. Ka mu dridh Medineja në kohën kur dëgjalli qëndron jashtë saj 3 herë. Ka mu dridh.
është për qëllim ka më bëu termet 3 herë. Dridhja tokës ne I themi termet apo. Kështu e ka kuptuar dhe Ibn Hajeri dhe ka përmend komentim të këtij hadithi. Thot ka më dridh 3 herë, ka më bëu termet 3 herë, që njerëzit thonë se s'ka met Medinja tokës sigurt. Apo fejekhruju ilejhi kullu kafirin munafiq, që të del prej saj çdo kafir munafiq edhe t'i bashkangjitet Dejjal. Sepse prej ti jo që s'kan mutut edhe kufart, po kufart nuk kanë iman që I bojnë ball fitness dhe sprovës me të zënë ballafaqua. Ama edhe ata tutën. Edhe ata tutën prej Dejjal. Po ata si takuan dhe shohin bin sprovë se s'kan me çka të mbrohen. Këta që jetojnë Medinë nga kufar dhe munafiqin, thonë shpëtum pasi që jemi në Medinë. Por Allahu Azza wa Jalla I sprovon ata. Që tash Medinja për ta nuk është vend stabil, sepse u bë termet pas termeti apo 3 herë termet, njëra pas tjetrës, edhe ata thonë nuk ka met vendi sigurt, nuk është Medinja e sigurt. Edhe dalin dhe e ndjekin dhe e pasojnë dhe I bashkangjiten atij. Pastaj ka në transmetimin e Muslimit, thumma tasrifu al-malaikatu wajhahu qibala ash-sham wa hunaka yahlik. Pastaj melekët I thonë largo prej këtu, edhe I thonë rruga jot, udhëtimi jot është ka Shami, apo dhe shkon në Sham dhe atje ka falimentimin dhe shkatrimin siç ka ardhur në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu sa kjo sa I përket synimit tij për me ardhur në Medinë dhe me u fut në të. Po lëvizja e tij çush ka më qenë? Sepse këtu janë zona të largëta dhe na kena më përmend takimin tjetër inshallah se koha e tij është e kufizuar. Çfarë shpejtësi ka të lëvizjes? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend që ai lëviz shpejt. I kanë thonë ja Rasulullah, e çush është lëvizja e tij? Ka thonë sikurse fryma e fuqishme që e bën shiu. Sikurse fryma e fuqishme, erërat e fuqishme, që edhe tash dihet se ka erëra të cilat janë me qindra kilometra nur, që godosin vende të ndryshme. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kel ghaythi idha stadbarathu ar-rih, që ashtu sikur ato frymat e fuqishme që I bartin ret dhe bartin shiun në qatë formë. Allahu a'lam. Ka ardhur një transmetim, kjo nuk është hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ai e ka një kafshë caktuar që u thon me të që është shpejt. Wallahu a'lam për realitetin e saj, a është mjet bartës I caktuar, Allahu a'lam për realitetin e saj. Por e sigurt është që nuk ka me lon fshat e as qytet, e as kështjell, e as vendbanim pa hy dhe pa shkel në të Dejjalli. Ka thonë Ibn Kathiri rahimahullah, wa yatadanna فيأخذ البلاد بلدا بلدا وحصنا حصنا وإقليما إقليما وكورة كورة ولا يبقى بلد من البلاد إلا وطئه بخيله ورجله غير مكة والمدينة. Thot dhe shkon duke ushtri pushteti I tij. Thot dhe nuk ka mëron në vend. Beladen, vend pas vendit, më thonë, që ka më marrë. O hisnan, kështjell pas kështjellës. O iqlimen, dhe zonë pas zonës. O kuratën, qytet pas qyteti, vetëm se ka me shkel aj dhe ka mu përhap fetneja ti në tu. Ka me shkel aj dhe ka mu përhap fetneja ti në tu. Gajra
Mekka o Medina, më përjashtëm të Mekkës dhe të Medinës, aty nuk hën dhe nuk deporton dhe nuk shkel në tu. Që i bije se sprova ati ka me përfshi gjdo vend. Sprova ati ka me përfshi gjdo vend dhe nuk ka me pas vend që shpëton prej sprovës ati. Qëka është gjendja njerëzve kur paraqitet ai? Nuk jemi duke folë për gjendjen e tyre në aspektin imanor, në aspektin e moralit, në aspekte tjera. Se këtu i kena përmend në kohën çka i paraprin dhe gjallit, apo qysh njerëzit largohen nga feja, nga dija, mirën me punë të ndryshme të këqija dhe kështu me radhë. Po sa që fillon të ndryshon natyrshmëria e njerëzve, të keqës mos mi thonë më e keqe, të mirës mos mi thonë më e mirë. Ato i na përmend. Po tash kur del dhe paraqitet ai, çka janë duke vepruar ose çka veprojnë njerëzit. Ka nga hadithi i Ummu Sherikit, që është në Muslimi në Sahihun e tij, ka thënë: "La yafirru an-nas min ad-dajjal fi al-jibal." Njerëzit kur ndëgjojnë për Dajjalin, ikin nëpër kodra dhe male. Këtu nuk është përshku që janë arab apo jo arab, musliman apo jo musliman. Po për i fitness dhe sprovës, apo mirë them, për i frikës ndaj tij, njerëzit ikin dhe mendojnë që nëse i lojnë vend banimet dhe ngjiten nëpër kodra, kanë me shpëtu për ti. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot: "La yafirru an-nasu min ad-dajjal fi al-jibal." Njerëzit ikin për Dajjalit nëpër kodra shkojnë, nëpër male shkojnë, që mos të ballafaqohen dhe mos të takohen me ta. Thot Ummu Sheriki i thash: "Ja Rasulullah, wa ayna al-arabu yawma idhin?" Ja Rasulullah, ku janë arabt në atë ditë? Pejgamberi alayhi salatu wasallam i tha: "Al-arabu yawma idhin qalil, hum qalil." Arabt atë ditë janë pak, ata janë pak. Ka ardhur në hadith tjetër nga Aisha, që pyetët, domethënë e pyet Aisha pejgamberin sallallahu alaihi wasallam: "Ja Rasulullah, ku janë Jejuve dhe Majuve, ku janë arabt?" Thot: "Ata janë pak, janë tret." Ulemoja pastaj përmendin që ka mundësi që luftat e mëdha që i paraprin Dajjallit kanë shkaktu vdekjen e numrit të madh të arabëve. Wallahu a'lam. Në një hadith tjetër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që njerëzit në atë ditë kanë me qenë të angazhuar me disa punë të mëdha. E Dajjalli ka marrë qatë kohën e kulmit të angazhimit të njerëzve. Këta njerëz tjerë e kanë për kodra. E dikush tjetër është me një angazhim të madh. Kush janë ata që janë të angazhuar dhe me çka janë të angazhuar? Hadithin e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu, që është në Imam Muslimi në Sahihun e tij. Të cilin hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Inna as-sa'ata la taqum hatta la yuqsama mirathun wa la yufrahu bi ghanima." Ky hadith tash jam të përmend është mauquf, si fjala e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu. Ka thonë: "Kiameti nuk bëhet përderisa nuk ndahet trashëgimia dhe nuk ka gëzim kur muslimanët marrin prej luftës." Pastaj bëri me dur. Wa nahaha nahwa ash-Sham. Dhe bëri me dur në drejtim të Shamit. فقال عدو يجمعون لأهل الإسلام ويجمع لهم أهل الإسلام. Atje është vendi ku armiqt e muslimanëve të bohen dhe përgatiten, edhe musliman të bohen dhe përgatiten kundër tyre. I than ta'ni Rum, e ki për qëllim romakët. Tha naam, wa takunu inda dhakumul qital raddatun shadida. Ka me qenë në atë luft dhe në atë ballafaqim
një përplasje e madhe. Kjo hadithi është e Muslimi, e ka edhe një transmetim marfu, si fjalë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që përmend pejgamberi alayhi sallam detajet e kësaj lufte, se vijnë domethënë romakët ose për shemb krishterët me 80 flamoj, nën secilin flamor janë nga 12.000 ushtarë tëne, me flamoj të ndryshëm që vinë me luftu muslimanët e asaj zone, pastaj muslimanë që dalin dhe kështu me radhë. Por një më duke përmend transmetimin e Abdullah ibn Mesudit radhiyallahu anhu, për shkak se kjo na ndërlidhet me Dejjalin. Ka thonë, fejështeritul muslimine shurtaten lil maut. Muslimant të buhen dhe e vendosin që t'japin fjallën njëri tjetrit. Një grup, apo, ja me vdek, ja mu këthy fitimtar, apo. La tërgju illa ghaliba. Kena mu këthy, kena në betej, apo, ose me luftu, me fitu, ose s'kena mu këthy heq. Thot edhe dalin, fejaqtetilun hatta yahjiz bainahum al-layl. Luftojnë deri në perëndim dillit. Thot fejefiu haula wa haula kullun ghayru ghalib. Kthehen dhe ndalet lufta me perëndim të dillit. Thot asnjëri prej dy palëve nuk është fitimtar. Thot në ditën e dytë feten fi shurta. Edhe ky grup përfundon krejt apo, sepse nuk mbetet kërkush prej tyre gjallë. Thot pastaj të nesërmën, prap muslimanët betuan që kanë me luftu deri në vdekje. Apet i nxjerr perëndimi i dillit edhe përfundon numri i muslimanëve çati grupit apo dhe nuk ka fituar. Ditën e tretë, ditën e katërt. Apo ka në hadithin që jam duke përmend, fa idha kana yawm ar-rabi' nahaba ilayhim baqiyatu ahli al-islam. Kur është dita e katërt, çata musliman që kanë mbetë mu, sepse janë duke u zhduk. Po shkon luftë e madhe që muslimanët janë duke vdek, po edhe armiqtë tonë janë gjithashtu duke humb shumë. Thot në ditën e katërt buan muslimanët që kanë mbetë bashk. Faja'ala Allahu ad-dabrata alayhim. Allahu azza wa jalla jap në çat ditë fitoren dhe suksesin. Fejjuqteluna maqtalatan. Vritën dhe vdesin ardit qatë shumë njerëz, la yura mithluha, nuk është par kur diçka e ngjashme. Transmetimi tjetër, lam yura mithluha, dhe s'ka mu pa kur diçka e ngjashme. Qatë shumë që kanë me vdek njerëzit. Hatta inna at-ta'ir la yamurru bi janabatihim fama yukhallifuhum hatta yakhirra mayta. Sa që qatë shumë ka me pas kufumat tëne, zogu tu kalu mbi ta, s'ka me arrit mi përfundu ata vetëm se ka me ngordh dhe me rambi mbi ta. Që do të thotë qatë shumë ka me pas kufuma. Thot fejta'addu banu al-ab kanu 100 fala yajidunahu baqiya minhum illa ar-rajul al-wahid. Thot dalin mas kësaj, apo dhe njerëzit thonë na kemi qenë 100 burra pe një fisi që kena marrë pjesë. E këshyrin me nxeh nuk e gjojnë ma shumë sa një vetë që kam vetë. Apo 100 prej një fisi, këtu po thot benul ab, prej një babe, është për shumë prej një gjyshe. 100 kanë marrë pjesë, nuk kam vetë veç se një. Pas e thot fe bi eji ganimetin yufrah au bi eji mirathin yuqasam. E për çka mu gëzuna dit edhe për kanë mundat rashikmia. Thot فبينما هم كذلك إذ سمعوا ببأس هو أكبر من ذلك. Duke qëndru këtë gjendje, e tash gjendja çka është? Fitun, ama humbje të mëdha. Thot duke qëndru kështu, thot ndëgjojnë për një çështje më të rëndë se sa kjo. Faja'ahum as-sarikh, ndëgjojnë thirrjen dhe britmën, inna ad-dajjala qad khalathahum fi dhararihim. Se Dejjalli veç është paraqit dhe ka shku tek familjet dhe gratë të tyre. Fejrfuduna ma fi aydihim wa yuqbiluna fayab'athuna 10 fawaris talia. Dhe nxitojnë me njëherë milion krejt punë dhe angazhimin dhe i dërgojnë 10 ushtar
fawaris, ka ardhur në transmetim, kalors, që me po është realitet ajo që po thuhet se ka dalë Dejjali. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, kjo është marfu, fjala e pejgamberit sallallahu. Inni la a'rifu asma'ahum wa asma'a abaihim wa alwana khuyulihim. Una jau di emrat e këtyre dhjetëve dhe emrat e baballarëve të tyre edhe ngjyrën e kuajve të tyre. Hum khayru fawarisin ala dhahri al-ardi yawma idhin. Ata janë ushtarët dhe kalorësit më të mirë si përfaqën e tokës çat kohë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tregoi që këta 10 janë ushtarët më të mirë, kalorësit më të mirë që ja u din emrat dhe emrat e baballarëve të tyre. Në këtë transmetimin që e përmendone, po kuptohet që muslimanët nuk janë sikur se pjesa tjetër e njerëzve, apo më mirë them, në krye me arabët, apo pse se janë të angazhuar në luftë me një armik të madh që një farforme janë faru në qatë luftë, apo kanë hup shumë dhe kanë pas pasoja të mëdha. Në qëtë kohë paraqitet dhe del Dejjali. Nëse ju kujtohet që e kena thonë se pas muslimanët janë duke e shliru Konstantinien, ndëgjojnë për daljen e Dejjali. Wallahu a'lam, bashkimi i këtyre dy transmetimeve, të dyja janë sahiha, të dyja janë tek Imam Muslimi sahih, është në këtë formë se muslimanët nuk janë kënd të koncentruar krejt me një vend, po janë kënd të ndam, e jo ndarje që na pe kuptojmë si përçamje, po u kënd ndarje, po them kushtimisht strategjike, që dikush u kënd duke u mirë me një betejë caktuar me një vend, e dikush tjetër duke u mirë me një betejë tjetër me një vend. Një lloj të organizimit dhe të koordinimit. E ata të zot kanë korr sukses, ja kanë në sy që të arrin vlerën dhe shpërblimin e shlirimit të Konstantinijes, apo? E ata atje, e këta tjerë duke u mirë me ato ushtrit e romakëve në Sham, që të dy palëve ju vjen lajmi, që të dy palët janë fitimtare, po një pjesë veç me tekbir, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu Akbar, janë duke fitu, pjesa tjetër duke ja jap mundin, bile duke luftu me kusht që ja fitor ja vdekje, apo masi që të arrijnë suksesin, dëgjojnë që një sprovë më e madhe ka ndodhur. Ata nuk kanë mundësi që ta shijojnë asnjë kënaqësi të ghanimës për luftës që e marrin në Konstantinie, sepse dëgjojnë që ka dalë Dejjali. Këta tjerë nuk kanë kohë që të pushojnë pak edhe të mërzitën, po them kushtimisht për ata që kanë vdekur, apo të gëzohen për fiturat që i kanë arrit, por shkak se vënia dëgjojnë që ka dalë dash paraqit Dejjal. Ka një hadith tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që një njeri i del Dejjalit dhe e sfidon atë. Ky hadithi është i vërtet, këtë hadith e transmeton Muslimi në sahihun e tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar që një njeri del dhe thot ku është Dejjali dhe drejtohet ka ai. يخرج الدجال فيتوجه قبله رجل من المؤمنين. Kur dëgjon për daljen e Dejjalit dhe se ai ka pushtet, thot del një besimtar dhe drejtohet ka ai dhe dëshiron me taku. Fetelqahu al-masalih, dhe takojnë rrujët e Dejjalit ata. Masalih, rrujët e armatosur. Fejekulune lehu ta'midu ila ayn. I thojnë ati, ka ja ki mësy. Thot, ja ku mësy të kënjeri, të Dejjali. I thonë, ewa tu'minu bi rabbina, a nuk po e besën Zotin ton? Thot, ma bi rabbina khafa. Zoti ju nuk është i msheft që na, me thot, a pe besani këta apo ju?
Zoti ju nuk është tim shef që na tash me besu. Zoti ju është pej kuhës, na e besojmë atë. Njeri i thot për i rojëve të Dejjalit, u këtulu, të vrajmë këte. Tjetëri i thot, ju, sepse Zoti ju ne ka ndalu me vepru diçka pa lejen e tij. Është për shëndet Dejjalli. Thot, fejantalikune bihi ila Dejjal. E marrin atë dhe e çojnë tek Dejjalli. فإذا رآه المؤمن قال يا أيها الناس هذا الدجال الذي ذكره رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kur e sheh ky besimtar thot, o ju njerëz, e që ai u kon në praninë të masës të madhe të njerëzve. I thot, o ju njerëz, ky është Dejjalli që na ka tregu pejgamberi për të. Fayamuru ad-dajjalu bihi fayushabbah. Urdhëron Dejjalli që të rrehet dhe të përdhoset edhe të gjakoset ky njeri. Edhe ushtarët dhe rojët e tij marrin dhe rrehen dhe edhe ka ardhur transmetim që e shtrin për tokë edhe kështu me radhë. Dhe thot, a nuk po beson mu që jam Zot? Thot, anta al-Masih al-kadhab. Ti je Mesihu gënjeshtar. Fayu'maru bihi fayushfar. Që shkon transmetim tjetër apo biminshar min mafraqihi hatta yufarraqa bayna rijlay. Ai urdhëron thot ndohen në dy pjesë. Thot edhe e prejnë prej ballit deri në mes konve. Thot deri sa buhet dy pjesë. Thot thumma yamshi ad-dajjalu bayna al-qit'atayn. Edhe qesin dy pjesësh. Thot edhe Dejjalli qohet dhe ec mes dy pjesëve të tij. Edhe i thot, qum fayastawi qa'iman. Thot ngjallu. Edhe bashkohen dy pjesë dhe ngjallat ky njeri. Që me qenë sprovë dhe fitnë për ata njerëz që ky u kon duke i manipulu. Kur bashkohen dy pjesë, edhe ky njeri ngritet me emrin e Allahut Azza wa Jall dhe bëhet i gjallë prap, i thot Dejjalli, e tu'minu bi, apo beson mu që jam Zot? I thot, mazdadtu fika illa basira. Që tash më ka shtu alo bindja ma shumë që ti je Dejjalli. Tash më ka shtu bindja alo ma shumë që ti je Dejjalli. I thot, o ju njerëz, ky muslimani, ky besimtari, i thot, o ju njerëz, dijeni që Dejjalli mu e ka hup mundësin mi bo dikujt për juve dëm. U kryu, pasi që mu e veproj me mua atë që e veproj në prezencën e juve, edhe më ringjalli me lejnë Allah të zëgjera, po, thot, pas meje, la yef'alu ba'di bi ahadin min an-nas, pas meje kërkujt kur gjës ka mujt mi bo për njerëz. Dëshiran Dejjalli edhe njëherë mu hakmir ndaj ti, ka orë në hadithin e vërtet, thot, fayuj'al ma bayna raqabati ila turquwatihi nuhasan. Dëshiran me kop, me prej edhe njëherë, thot i buhet komplet gjoksi i ti edhe trupi i ti si nuhasan është për shëllim një lloj metali. Që do më thënë Dejjalli nuk mëret mu me prekat. Thot, atëherë çka bën Dejjalli? Faya'khudh bi yadihi wa rijlihi fayaqdhifu bih. Veç e kap atë edhe e hudh atë njerin. Fayahsab an-nas annama qadhafahu fi an-nar. Njerëzit mendojnë që ai ka hudh atë njeri në zjarr. E kap, na kemi përmend që ai ka një xhenet dhe një xhehenem. Po xheneti i tij është xhehenem dhe xhehenemi i tij është shpëtim. E kap atë njerin edhe e hudh në atë xhehenem pasi që nuk mundet mi bo dëm diçka. Thot pejgamberi alayhis salam, njerëzit mendojnë që e ka hudh atë në zjarr, inma ulqiya fil janna. Ai njeri është hudhur në xhenet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadha a'zamu an-nasi shahadatan 'inda rabbil alamin. Ky është njeri që dëshmia e tij
shahadeten, dëshmia e tij se Allahu është i vetmi që meriton mu adhuru, dhe se ky është dëgjalli gënjeshtar, është dëshmia që Allahu azza wa jalla ka konsideruar dëshmia më e madhe e dikujt në çat kohë. Ka mundësi të kuptohet shahadeten edhe shahidllëku. Nëse kuptohet që kur është hudh ai në atë zjarrin e që është xhenet, ka vdek. Që më thonë se ky është shahidi më i madh i asaj kohe. Wallahu alem, kuptimi i hadithit i ngërthen dyja. Edhe dëshmia e tij se dëgjalli është gënjeshtar, veç Allah është meritor për mu adhuru, dhe ky nuk ka të bëj kurrë me cilësitë e Allahut azza wa jall. Kjo dëshmi para njerëzve është dëshmi shumë e madhe që ka me pas ndikim. Apo edhe shahidllëku që i vije është shahidllëku më i madh që arrihet në atë kohë. Transmetim tjetër që është te Buhariu dhe te Muslimi, sikurse po anohet në kuptimin e dytë, e që është se faktikisht po anohet në kuptimin e parë, që po është se fjala e tij dhe dëshmia e tij është dëshmia më e madhe jo që vritet. Sepse ka ardhur në atë hadithin që është te Buhariu dhe Muslimi, fe yuridu dajjal an yaqtulah fala yusallat alayhi. Dëshiron dëgjalli ta vras atë, s'ka mundsi. Që do të thotë nuk është se ka me vdek për durrësti dhe ka me arrit shahidllëkun, po fjala e tij dhe dëshmia e tij është llogarit tek Allahu azza wa jall si dëshmi dhe fjalë më e larta dhe më e madhe. Wallahu a'lam. Këtu ishin në pika të shkurta, me sqarime inshallah të thjeshta, me kuptu se ku është dalja dhe paraqitja e tij, dhe kujt jam mësyn me shku, dhe çfarë ndodh në këtë kohë dhe në këtë proces të paraqitjes derisa të hub pushtetin e tij, kur e bën këtë zullum dhe e prin këtë njeri në dy pjesë, edhe ringjall dhe aty tutje tash fillon që ta merr te poshtë që i themi dëgjallit. Dhe gjithashtu përmendëm se kush janë ndjekësit dhe pasuesit e tij kryesor. Wallahu tebaraka wa taala a'lam. Me këtu po e përfundojmë inshallah, që pastaj inshallah të vazhdojmë me pjesën që na ka mbet, që ndërlidhet me kohën e qëndrimit të tij dhe ndërlidhet me fitnet e tij dhe kështu me radhë. Wallahu tebaraka wa taala edin mas miri. Allah azza wa jalla na ruajt nga fitneja dhe nga dëgjalli. Me kaq e përfundojmë, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.